Përshëndetje të dashur miq, dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Unë jam Elona. Sot do të përgatisim tiramisu. Do të përgatisim tiramisu tradicionale, ku do t'i përdorim si të verdhat ashtu dhe të bardhat e vezëve, duke i pastorizuar ato. Meqë vezët e sotme nuk janë të besueshme për t'u ngrënë të pagatuara, unë do t'ju mësoj se si t'i pasterizoni dhe t'i përdorim në tiramisu. Nëse keni vezë fshati të freskëta, nga pula të cilat i dini se si janë ushqyer, mund ta anashkaloni këtë proces, mund t'i bëni veç duke i rrahur dhe t'i përdorni direkt. Unë kur kam qenë vogël, jam rritur me vezë të rrahur, madje në Shqipëri nuk e di, a ka ndonjë tjetër si puna ime, në Shqipëri në mëngjes, mami na bënte vezë të rrahur dhe i ngjyenim me bukë dhe e hanim. Por në ditët e sotme, meqë nuk kemi besim nga veza, unë do t'ju mësoj se si shkumën e të bardhave, gjithashtu dhe të verdhën, ta pastorizojmë në mënyrë që mikrobet t'i kenë ngordhur, pra t'i jetë gatuar veza edhe pse është e rrahur. Nëse jeni dhe ju, ai brezi që keni ngrënë në mëngjes vezë të rrahur, mund të më shkruani në komentet më poshtë, do të më bëjë shumë qejfi. Le të fillojmë nga puna. Unë të dashur miq kam përdorur 3 kokra vezë të mëdha dhe 500 gram djathë të tipit mascarpone. Si që shikoni, të bardhat i kam darë nga të verdhat dhe asnjë pike të verdhave nuk duhet na bjerë tek të bardhat se për ndryshe nuk do të shkumojnë. Si fillim të dashur miq, do të pasterizojmë shkumën e të bardhave dhe do t'a lëmë më njanë. Për pastorizimin e vezëve të bardhat, unë do të përdor një gotë me sheqer, nga e cila 2 lugë sheqer do t'i përdor për të rrahur të bardhat dhe 100 gram që do mbetet. Gota që shihni në ekran është 200 ml dhe e mbushur me sheqer në këtë mënyrë, pra jo der në gryk, është 150 gram sheqer. 2 lugë sheqer do t'i heq se do të rrah të bardhat dhe 100 gram që do të mbeten do t'i shtoj në një enë ku do të formoj një shurup me të cilin do të pastorizojmë vezët. Kësaj mase, pra për 100 gram sheqer do të shtojmë 50 ml ujë. Me një gotë matse e kam matur dhe ujin. Këtë shurup e vendosim në zjarr dhe fillojmë rrahim të bardhat. Të bardhat i kam rrahur në një enë të ngushtë sepse në këtë mënyrë harxhohet më pak kohë për t'i rrahur dhe fryen më shpejt se zakonisht. Kur të bardhat nuk ju bien më ngatasi, aty jemi gati për të hedhur shurupin. Normalisht, dashur miq, shurupit i vendoset një termometer dhe duhet që të ketë temperaturën 121 gradë. Por në shtëpi tona nuk kanë të gjithë termometer, për këtë arsye si do ta dallojmë që shurupi është bërë. Si fillim, kur shurupi të fillojë të zjejë, bulzat që formohen në sipërfaqe plasin shumë shpejt dhe shurupi është goxha i lëngshëm. Pas një 2-3 minutash, kur në sipërfaqen e shurupit janë formuar mijëra bulza, edhe bulzat janë më të tepërta, gjithashtu plasin më ngadalë dhe sherbeti është trashur. Pra, kur bulzat e sipërfaqes plasin më ngadalë, jo shpejt, atëherë tregon që shurupi jon ka arritur temperaturën 121 gradë. Në këtë pikë do t'ja shtojmë të bardhave që i kemi rrahur. Do t'ja shtojmë avash avash, pra në të njëjtën kohë dhe do t'a rrahim dhe do t'i shtojmë shurupin e nxehtë. Në këtë mënyrë, pra të dashur miq, vezët i pastorizuam. Pra e bardha e vezëve tashmë është gatuar. Nuk përmban më mikrobe sepse shurupi ishte i nxehtë. Të bardhat e vezëve i lëmë më njanë dhe në të njëjtën enë un kam pastorizuar gjithashtu dhe të verdhat. Edhe të verdhat në po të njëjtën mënyrë të dashur miq, do t'i rrahim me 2 lugë sheqer derisa shkuma e të verdhave të jetë hapur, pra të jetë një verdhë më e lehtë. Kur të verdhat kanë arritur në këtë pikë, pra janë bërë si shkumoze, gjithashtu kanë ndryruar dhe ngjyrën, sherbeti në anën tjetër është përgatitur, është bërë. Si që thash dhe më parë, kur bulzat e sherbetit të plasin avash avash dhe sherbetit i e trashur, atëherë tregon që është bërë, në këtë pikë do t'ja shtojmë të verdhave pa ndaluar. Pra në një anë do t'a rrahim, nuk do t'a ndalojmë mikserin dhe në anën tjetër do t'i shtojmë shurupin. Masa e të verdhave të dashur miq do të bëhet një masë kremoze e trash që bie avash avash nga luga. Pra dhe të verdhat të dashur miq me shurupin e nxehtë i pastorizuam.
Tani kemi ardhur në pikën më kulmore ku do t'i bëjmë të treja bashk, pra ku do të përzijem kremin e djathit, shkumën e të bardhave dhe të verdhën e vezve. Të dashur miq, unë këtu në fakt kam gabuar sepse kam shtuar të verdha tek e bardha dhe pastaj kam shtuar kremin e djathit në mas. Mirë është, domethënë unë këtë e mësova nga eksperienca, sepse kremi mu zbut pak, por mirë është që me një spatull apo me një tel rrahës dore, kremin e djathit ta zbusim pak. Pra ta rrahim me dorë pak fare, sa për ta bërë si kremoz. Nëse e rrihni shumë, kremi i djathit mund t'ju kthehet në ujë. Pra mund t'ju qulloset dhe kjo prish shkumën e të bardhave. Pra kini kujdes, në fillim, kremin e djathit rriheni pak me një spatull sa për ta kthyer në formë kremoze, mos të jetë si një pjesë kompakte, si kallëp, dhe si fillim, kremin e djathit përzijeni me të verdhat, pastaj merrni pjesë nga e bardha dhe shtojani kësaj mase avash-avash duke mos e shuar shkumën e të bardhave. Në një farë mënyre, edhe masa ime është bërë, edhe pse nuk kam vepruar në këtë mënyrë, por unë po ju them që të jeni brënda dhe mos të bëni gabime me djathin. Normalisht, djathi që shitet në Itali dhe Europë është më i mirë se ky djathi që kam unë këtu në Turqi. Jam e sigur që ju nuk do të hasni një problem të tillë, por gjithsesi unë dua t'ju a them se nuk i dihet dhe nuk dua që punat ju shkojë dëm. Pra, pasi e keni zbutur pak djathin, përzijeni me shkumën e të verdhave si fillim, duke bërë lëvizje nga lart poshtë, pa i shuar shumë, dhe së fundmi merrni pjesë nga të bardhat duke ja shtuar kësaj shkume dhe duke lëvizur spatullën nga poshtë lart. Pra siç bëjmë kremin e një pandispanje. Pasi e keni formuar këtë lloj mase, tasin vendoseni për një herë në ngrirje dhe në këtë pikë do të përgatisim kafen. Pra mos e lini jashtë gjatë procesit që ne përgatisim kafen. Për kafen të dashur miq, unë kam përdorur granyl të tipit Nescafe. Marka nuk ka shumë rëndësi, e rëndësishme është që të jetë kafe granuloze. Dhe kam përdorur 2 lugë gjelle kafe dhe 2 filxhan me ujë të nxehtë. Kësaj mase të dashur miq i kam shtuar dhe 2 lugë gjelle sheqer, sepse unë ëmbëlsirat do t'i servis edhe për fëmijë, për këtë arsye e kam bërë masën e kafes pak më të ëmbël. Nëse do ta servirni për njerëz të rritur, mund ta bëni dhe sade pa sheqer hiç, por meqë un kam 2 fëmijë të vegjël, atyre do t'ju dukej e hidhur, për këtë arsye kam shtuar dhe 2 lugë sheqer në kafe. Tani të dashur miq, kam shtruar një shtresë të hollë nga kremi dhe sipër do të vendos biskotat. Ena që shihni në ekran është një enë 26 me 26 cm, pra dhe gjërsin dhe gjatësin e ka njësoj. Biskotat të dashur miq, unë i kam bler të gatshme. Këto biskotat e gatshme e thithin në mënyrë të përkryer kafen, sidomos nëse është nxehtë. Pra për këtë arsye, unë i kam futur në lëngë, vetëm në njërën anë, nuk e kam zhytur komplet, dhe kur e kam parë që biskota është ngarkuar me lëngë, e kam kthyer direkt në krahun e kundërt që lëngu që thithi të rrjedhi poshtë. Duhet keni pak kujdes, sepse këto lloj biskotash nëse i zhysni komplet mund edhe t'ju thyen brenda në lëngë. Jam e sigurt që me 1-2 provime do t'ja merrni dorën. Pasi kemi shtruar katin e parë me biskota, do të shtojmë gjysmën e kremit dhe do të vendosim një kat tjetër me biskota po njësoj. Përsipër do t'i shtojmë kremin që kam mbetur dhe do t'a fusim në frigorifer për gjatë gjithë natës të dashur miq ose minimalisht për një 6 orë. Pra nëse këtë ëmbëlsir do t'a përgatisni, o do t'a përgatisni që në mëngjes dhe t'a konsumoni në darkë, ose do t'a përgatisni në darkë dhe t'a hani të nesërmen. Nëse e keni me ngutë dhe do t'a përgatisni direkt pas mëngjesit, unë do t'ju sugjeroja ta vendosnit një 20 minuta në ngrirje, pastaj kaloheni në pjesën e poshtme të frigoriferit. Unë këtë lloj teknike e aplikoj shpesh. Në këtë mënyrë masa mpikset shumë mirë dhe do ta keni gati për vaktin e darkës.
Kjo ishte pra të dashur miq, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Nëse po, mos harroni t'i jepni një like, të më lini ndonjë zemër apo ndonjë lule në koment dhe ta ndani me miq tuaj. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kur mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe miru të gjofshim.